Që diçka ta natën pa gjumë. Jam e gatshme ta natën me bo revolt, me bo revolt për ty se i ke zanë venin mu e Brikit, ta natën revolt. Ja, hajde tani, do të kuptonin ta natën ka. Ore, ti quje vetën me fat. A e kupton? Do t'jap një variant shumë mirë, Juel, po Ore, ky ta quaj kur sa ta vetën me zi fat. gjumi. Selin, është bë nami. Është bë nami Selin. Selin, janë ndru krevetat, tre goca këtu. Mateo vetëm, Rogerti, shife, Kristi është aty. Që okej në këtë qore të gjumit. Ka problem. Rogerti këtu, Kristi ti? Ka problem, do flim, do flim të tre këtu, se. Jo dhe unë të bën 40 ditë. Do flim, do Mirë, pak më e gjatë gjërat tona. Por ti kisha bujt për një krevat dopjo. S'ka problem, se flim këtu oqe oqe. Ku, oqe, Të gjithë bashkë. Fle ti me Kristin oqe oqe, se ke shok. Ma jep pak lutem, Shok s'kema. Jo, jo. Unë kam një se ma more njeri jashtë, shtrap, se ma more jastekun. Kujdes se kam një grua jashtë, jam i martuar. Kujdes, Nuk lë me kujdes se kam lidhur vajza në- mikrofonin për si quhet ky në Futu Shqip, Greta aty në jorganin. krevat. Se kam problem me Kujdes mos prishni Unë flej te vendi im. sendet e vllajt ma. Kujdes, se ti nuk kujdes, mundesh me kujdes. flet me mu. Kujdes se mos- Me mu nuk mundesh me Kujdes se flet. mos është i lagur. Ke për t'u detyru me u Greta. qu nga kreveti. Kujdes se mos është i Ke për t'u lagur. detyru mu qu nga kreveti. Ja, po unë jam të fjetë, s'bëj asnjë gjë, jam të fjetë. Po normal si s'bën asnjë gjë, ama s'ke për të flet ta Grut, natën. kërkoj falje, grut. Juela do fort se më tha me punë e romë se s'di mu vesh. Kujdes, mos Gudulic bëj more, a di çfarë do Iku thotë me Juela me gudulic? zarf Pa zi. problem. Juela për me t'lan- zarf zi. Baba, o sa lumturi. O Selin, lumturi nuk e di ku e shef ti. Mërzi mua Kristi, se do të fle aty ku është Pse s'futesh tu? Po ky shalli. Moj, moj. Selini, Selini jami? O Sel, hajde flim bashkë të dyja. Ja, Është krevati Kristi, po nuk fle te krevati tjetër. te kreveti. Ti vazhdo fle ku të doj ty zemra. Hajde flim të dyja aty. O Greta, vazhdo ti jeta ime, merru me punët e tua, unë do Je për nuk mund të flesh aty. Jo. të ty, apo jo? Po jo, po jo, po jo. Po, E, bravo Artan Kola. Jo. Do marr kët, po, s'ka Rogerti. jo. Edhe unë do flej aty në mes. Aty në mes. Kështu që kur zgjohesh natën mos më shkel me këmbë, paktën se ke për dal me zarfzi. Ore, po shifja, po Brikena nuk është kaq e madhe kur Po Juel, do vish flesh me ne Jo, këtu. unë do flej këtu në tokë. Hajde këtu me ne. Jo, këtu nuk Mirë du si me dush. flet. Ja marrim Juelin Po këtu. jo, ju jeni shumë ngusht aty. Ja heqim bonot. Kam frikë për Do heqim zotin. bonot vish këtu. Hajde këtu me ne. Hajde ju do. Hajde Juel, do flesh këtu me ne? Jo, jam shumë e Këtu mi mërzitshme. këtu. O Juel. Ku? Këtu poshtë mi. Aty. Po. Do ta provoj. Su merr me mu. Te vendi Riku, aty ka flitë Riku. Edhe Armiri. Edhe... Jo, jo, aty ka flitë Armiri. Asë Armirit. Aty po sos. Hajde natë mirë ma bëfshit. Gjumë të ëmbël Selin. Thank you guys, edhe ju. Oh, kuku për mu, po se dini edhe në gjatë të madhe flen, se ka hiç Jo, problem. unë do bëj, jo, zvenin tim e kam këtu. Nesër kur kujdes kur dash punët. Oh, lum. Qo e flej te veni Kristit. s'bëni kamping Ose ja ku e ke venin jashtë. tan, ja ku e ke aty. Qo e flej aty. Po vjen me shku në tualet po si iki, kam frikë. Do më zë krevati. Po Juela, do Deri unë që si yll diti. Kalin e brit. Jo, jo. Po pra, po. Mund vitani. O baby G, a mundesh marrë këtu mu në mazan veni se kam frikë se mazajnë. Kë, Shkoj të marr diçka, se do bezdisun tan natën Rogertin. O Juel, hajde atje dhe se po ta zënë atë poshtë. Jo, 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 aty nuk du me flet. Pse? Jo, Është i afër Baby G's, çfarë? e kam frikë.